Këto dy nominime për KPK janë nga universitetet. Dy universitetet, i Prishtinës dhe i Prizrenit, kanë bërë dy nominime dhe komisioni me automatizëm ex officio i sjellë në seancë. As nuk i trajton, as nuk i interviston dhe as nuk i vlerëson. Po përsëris, personi në fjalë është i PDK-s. Po është vërtet i një krahu të caktuar të PDK-s kundër një krahu tjetër. Ai edhe mund të më ketë votuar në zgjedhje lokale, por kjo nuk flet asgjë. Është person i Rashit Çala, sikur se Rashit është kundër strukturës aktuale të PDK-s Lipjan. Edhe e din, madje edhe në kuvend edhe kemi bisedu bashkërisht me të për zhvillimet lokale në Lipjan. Ata nuk pelojnë më po kryetar dege dhe natyrisht këtu bashkë me grupin e tij janë kundër. Por Zotit Beqa vetëm një gjë po i them, mos ta krijon vetbesimin që sistemi i drejtësisë nuk do ta përmbush punën. Byroja për verifikim dhe konfiskim të pasurisë do të bëhet, pasuria pa justifikueshme do të verifikohet dhe do të konfiskohet dhe sistemi i drejtësisë do të bëhet i pavarur dhe secili rast do të trajtohet. Mos mendon që në ditën e djeshme i ka krijuar mbase përshtypja që